Më thoni një drejtësie tjetër që nuk varet nga sistemi shqiptar i drejtësisë dhe a ndiheni të traftuar sot në reformën e drejtësisë? Ju gazetarët përdorni konceptet të mëdha. Po aq të mëdha sa një vëzhgues ndërkombëtar përmendi në seancën time dërgjimore që friu një herë letë dhe më sodhi një vendim gjykate. Unë jam prokuror, nuk mund të sillem ose më saktë isha prokuror dhe nuk mund të sillem ndryshe nga të qenë unë prokuror. Bazohem në fakte dhe në prova. Unë besoj në çdo proces të rregullt që bazohet në ligj, në fakte dhe në prova. Ato jam munduar të zbatoj në punën time në vite, ato jam munduar të marr si edukat nga prindrit dhe ato jam munduar që të sjell si edukat dhe të fëmijëve të mi. Patjetër që edhe në rang të ecurisë të vijimit të procesit, do t'i drejtohem instancave të tjera në mënyrë që premtimi i dhënë të dy fëmijëve të mi që normalisht ka një gjykat që jep drejtësi, të mbahet dhe të mos jemi në këtë situatë. Zonja Lala, edhe në kolegjin e posaçëm të apelimit, nga ana ime është bërë me dije në mënyrë direkte dhe konkrete, që në aktet e dosjes, në shkallë të parë, pra në komisionin e pavarur të kualifikimit, një ndër elementët ku interpretohej një nga shkaqet e ankimit të bërë nga Komisioni Republik, është një kartel pasurie falsifikuar, nxjerrë dhe lëshuar në emër të subjektit të ri vlerësimit Elizabeta Imeraj. Për këtë arsye, duke qenë se nga institucioni përkatës, Agjencia Shtetërore e Kadastrës është kthyer një përgjigje konkrete, në bazë të cilës rezulton se ky akt nuk rezulton të jetë lëshuar ndonjëherë prej tyre, dhe përgjigja e dytë në raport me faktin se Elizabeta Imeraj nuk ka prona në pronësi apo bashkëpronësi gjatë gjithë jetesës së saj, duke marrë që nga mosha 1 vjeçë deri sot se u bëra 43, konkludoi dhe i kam paraqitur Kolegjit të Posaçëm të Apelimit pretendimin e parashtruar për ekzistencën e një dokumenti të tillë të falsifikuar, në mënyrë të çuditshme, nga ana e Kolegjit të Posaçëm të Apelimit, por dhe me pyetje direkte të bërë Komisioni Republik, nuk është mbajtur asnjë lloj qëndrimi për një rrethant të tillë. Nga ana tjetër, nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit ka paraqitur një sër gjetjesh, në sajtë të cilave ka kërkuar përshtatshmëri, papërshtatshmëri, elemente të tjera sipas interpretimeve. Dhe në të paktën 2-3 prej këtyre gjetjeve është paraqitur burim prove denoncimi anonim i një shtetasi të quajtur Rahim Shehu. I kërkoj shumë djes çdo qytetari të Republikës së Shqipërisë që konkretisht janë 6 në bazë të kërkimeve të mia që kanë emrin Rahim Shehu, pasi asnjëri prej tyre nuk rezulton të jetë ky denoncues. Dhe nga ana tjetër, arsyeja në të cilën është shtyr vendimmarrja ose më saktë shpallja e vendimmarrjes në datën 26 mars të vitit 2021 për mua në kolegjin në komisionin e pavarur të kualifikimit, është emaili i dërguar nga një denoncues anonim tjetër, ku sipas të dhënave të marra nga regjistrat e gjendjes civile të Republikës së Shqipërisë nuk ka një shtetas me emrin të tillë dhe konkretisht me emrin Valentino Imeri, ka shërbyer si shkak për shtyrjen e shpalljes së vendimit konkret. Dhe ky denoncim anonim nga ana e vëzhguesit ndërkombëtar me shpresë për sjellse i është dërguar për hetime të mëtejshme strukturës së posaçme antikorrupsion dhe inspektoriatit të lartë të drejtësisë. Në përfundim të të dyja procedurave verifikuese, për të gjitha pretendimet e ngritura në këtë denoncim anonim të këtij personi me këtë emrin e shënuar, nuk kanë rezultuar tre thana që më lidhin mua me përmbajtjen e prezantuar në to. Më vjen në mendje një histori e vitit 1974, do ta përmend, sepse lidhet në fakt edhe me origjinën time nga Tropoja. Në 1974 në Tropoj, sigurimi i shtetit burgosi një mësuese, Rukie Ramja. Një burgosi erdhi si rezultat i ngritjes së akuzave për agitacion dhe propagandë, si dhe disa akuza të tjera. Dy dëshmitar të rrem dhe një denoncim anonim. Edhe në atë kohë, në sistemin monist e nderuara zonja Ramja, pavarësisht se vuajti për disa vite me radhë burgimin e tmerrshëm të asaj kohe, arriti të merrte pafajsinë. Në qoftë se reforma në drejtësi e vitit 2022 ka si shëmbulltyr kthimin në vitet e mëparshme të vitit 1974, atëherë po, Elizabeta Imeraj e meriton të shkarkohet. Imer, çfarë do të bëni tani në karrierën tuaj profesionale? Dje ishit në operacion antidrog, sot nuk jeni më prokurore. Dje isha në një operacion antidrog, falenderoj
të gjithë punonjësit e policisë, drejtorisë vendore të policisë Tiranë për përkushtimin, impenjimin dhe kujdesin e treguar në vimësi për hetimin e të gjitha veprave penale. Në këto vite punës i drejtues i prokurorisë të Tiranës, falenderoj dhe gjej vendin të bëj me dije nga ankesën e madhe që kanë prokurorët e kësaj prokurorie, për shkak edhe të shkurtimit të tyre apo zvoglimit të numrit të tyre nga procesi i vettingut. Un ajo që do doja në fakt, edhe si një qëllim i reformës në drejtësi, është që ai publiku, i cili drejtohet dyerve të prokurorisë, të gjejë zgjidhje për hallet e tij, të zgjejë zgjidhje për kërkesa që bën, të ketë stafin funksional në dispozicion për të kryer veprimet hetimore në kohë dhe për të realizuar atë që ne presim, qëllimin. Qëllimin që ka të bëjë me besimin e publikut, besimin për të cilin sot Kolegji i Posaçëm i Apelimit vendosi shkarkimin tim nga detyra. Zonja Elmera, ju sa pak më herët na prezantuat një rast vitit 74. Sigurisht zonja që ju përmendët të shtënuar për akuzacione propagandë, apo paramendoni që ka pasur zavarri politike dhe nëse po kush janë njerëzit politik që janë interesuar për largimin, ishin të interesuar për largimin tuaj? Unë e ka përsëritur disa herë në parashtrimet e mia në Kolegjin e Posaçëm të Apelimit. Do të doja që ta gjeja të pasqyruar dhe të arsyetuar në vendimin e arsyetuar të gjykatës, pra të Kolegjit të Posaçëm të Apelimit, kush e ka dëshiruar shkarkimin Elizabeta Imeraj nga sistemi i drejtësisë. Keni një përgjigje ju, Zonja Imeraj, se kush e ka dëshiruar shkarkimin tuaj dhe pse mbi të gjitha? Atëherë siç e theksova dhe më parë, në rangun e vimësisë së sjelljes si prokuror prej 17 vitesh, unë mund të flas dhe mund të konkludoj vetëm mbi ligj, fakte dhe prova. Sa po të kem një dijeni të tillë, nuk hezitoj të bëj me dije edhe gazetarve. Dhe për më tepër, duke ftuar çdo agjenci redaksionale, çdo kanal televiziv, çdo gazetar investigues, jeni të mirë pritur për të marrë kopje të akteve të dosjes administrative hetimore të Elizabeta Imeraj që nga viti 2018 dhe deri në vitin 2022. Një moment, unë kam zgjedhur në këtë proces të mbrohem me një avokat të ardhur nga Strasburgu, jo për efekt të mos realizimit të një mbrojtje efektive nga ana ime, por për të ngritur dhe për të pasqyruar nivelin përfaqësues dhe prezantues të organeve tona të reja të rivlerësimit në kuadrin e një procesi të rregullt ligjor sipas normave ndërkombëtare.